Po Flora, përshëndetje për ju në studio dhe gjithë shikuesit e televizionit Kanal 10. Shtatë zyrtarë të Agjencisë për Zhvillimin e Bujqësisë në kuadër të Ministrisë së Bujqësisë janë arrestuar para ditën e sot me pas një aksioni të policisë, konkretisht Departamentit të Krimeve Ekonomike dhe Korrupsionit. Këta zyrtarë janë arrestuar pas një aksioni i cili ka zhatur rreth 20 minuta. Sipas policisë së Kosovës, ky aksion është vazhdimsi e operacionit të policisë në rastet subvencione 2021, i cili kishte filluar në shkurt të këtij viti. Sipas policisë, ky aksion nuk do të përfundojë pra me këto arrestime në këtë agjenci. Aksioni do të vazhdojë edhe në lokacione tjera të komunave të ndryshme, mirëpo nuk janë dhënë detaje se cilat do të jenë këta komuna dhe këto lokacione, duke nënkuptuar që këto informacione do të japen më vonë gjatë ditës. Ne kujtojmë që rastet subvencione 2021, pra në shkurt të këtij viti, janë arrestuar edhe 12 zyrtarë të kësaj agjencie dhe 2 qytetarë civil në rastet për keqpërdorime të pozitës zyrtare dhe marrje rishfeti. Sipas prokurorisë themelore në Prishtinë, të akuzuar pra gjithsej, të dyshuar pra gjithsej 14 persona akuzohen për keqpërdorim të detyrës zyrtare, marrje dhe dhënje rishfeti dhe dhënje e ndihmës së kryerësve pas kryerjes së veprës penale. Gjitha këto aksione, pra subvencione 2021, fillesën e ka në dhjetor të vitit të kaluar, pra në vitin 2020, kur në Departamentin e Krimeve dhe Korrupsionit brenda Policisë së Kosovës kishin shkuar informacione se në këtë agjenci, pra e cila është në kuadër të Ministrisë së Bujqësisë, janë duke dhënë subvencione për me qërast para se t'i japim, pra këto subvencionin janë duke kërkuar edhe rishvet. Me të marrë këtë informacion, Departamenti i Policisë në janar kishte filluar edhe hetimet e saj, duke dhënë pra kamera përgjuese brenda agjencisë ku ishin regjistruar biseda dhe telefonata që kishin bërë zyrtarët e kësaj agjencie. E gjithë kjo periudhë e hetimit kishte zgjatur për 15 ditë, me qërast ka rezultuar pra edhe me arrestimin e 12 personave dhe 2 zyrtarëve dhe 2 qytetarëve civil. Me arrestimin e tyre pashtu ishin sekuestruar edhe 400.000 euro. Pas arrestimit, pra më 24 shkurt, një konferencë jashtëzakonshme kishte dalur edhe Prokurori i shtetit Aleksandër Lumezi, i cili kishte dhënë detaje rreth rastit, pra rreth aksionit të policisë i cili ishte bërë në koordinim me prokurorinë e shtetit. Ndaj të dyshuarve, pra 14 të dyshuarve janë zhvilluar edhe seancat paraprake në gjykatën themelore këtu në Prishtinë, me qërast ju ishte caktuar masa e paraburgimit, dërsa 2 të tjerve ju ishte caktuar edhe masa arrestit shtëpiak. Pra kjo aksioni i sotshëm është vazhdimsi e aksionit të filluar qysh në shkurt të këtij viti, i cili njihet me emrin subvencione 2021. Pra policia do të dalë më vonë gjatë ditës me të dhënat e tjera rreth aksionit të sotëm, pra nëse përpas arrestimit ka pasur edhe sekuestrim të ndonjë materiali ose mjete financiare, si që ishte bërë edhe në pjesën e parë të këti raste. Flora, këtë janë të dhënat e fundit që ne kemi marrë këtu nga Agjencia për Zhvillimin e Bujqësisë. Me që rast nuk shihen më forcat e policisë të cilat më njerë ishin larguar nga vendin gjarjes pas arrestimit të 7 zyrtarve të kësaj agjencie.